Kjo konferencë për shtyp është thirrë kushtimisht si reakcion ndaj konferencës së djeshme për shtyp të kryetarit të komisionit anketues të përhershëm, deputetit Alir Snopçe, dhe që në fillim unë dua të kërkoj ndjes gjithatë në qytetarëve që për tema që në hap dhe rihap dje, po ju gërvishtin plagët dhe po keq përdorin emocionet e tyre dhe gjendja e tyre për qëllime ditore politike, duke shfrytzu mundësinë e të qenë deputet dhe në vend që të kupton se ka bë gabim në procedurat për të cilët ka fillu dhe ka punu, po keq përdor emocionet dhe dhimbjet e qytetarëve, që unë kam mirë kuptimin dhe kuptoj për gjendjen e tyre dhe për atë arsye që në fillim kërkoj ndjes që ju janë rishfaq dhimbjet të cilat i kanë përjetu në me rastet konkrete për të cilat kanë qenë temë diskutimi. Gjetësisht, që ka ndodhë? Komisioni anketues i përhershëm udhëhiqet sipas rregullores nga deputet i opozitës, gjë që brenda opozitës, që nga kushtimi i komisionit marrëveshje ka qenë që nga radhët e aleancës për shqiptarët dhe alternativës si koalicioni atëhershëm Alir Snopçe të jetë udhëheqës i komisionit. Kryetari i komisionit, gjithsesi deputeti, konvokon seancë të jashtëligjshme në kundërshtim me procedurat e rregullores, duke shfrytzuar material të deponuar nga person i pa autorizuar për materialin në fjalë, gjithsesi thirret në informacionin e Muedin Belës, gjëja si qytetar, për gjendjen në Ministrinë e Mbrojtjes. Shkurt për personin Muedin Bela, gjithsesi qytetarin Muedin Bela. Muedin Bela aktualisht është kolonel në Armatën e Republikës së Maqedonisë së Veriut, gjithsesi në Ministrinë e Mbrojtjes, dhe në mënyrë të pa autorizume, deponon informacion për gjendjen në Ministrinë e Mbrojtjes, për faktin që Muedin Bela, si kolonel që është, nuk ka autorizim për të përfaqësuar Ministrinë e Mbrojtjes dhe për të dhënë informacion për gjendjen në atë ministri. Po ajo është çështje që deputeti, duke mendu se ka material politik për të diskutuar në parlament, në instancë të fundit e keq përdor edhe vetë kolonelin Muedin Bela, që për arsyet personale, unë si ish zëvendës ministri i mbrojtjes dhe ministri i mbrojtjes, normal që pjestarët e armatës në vençantë i ato shqiptari njëf gati gjithë, dhe gjithë karriera e ti, dhe me thënë, ka qenë e menaxhuar dhe udhëhequr nga unë si zëvendës ministër në kohën 2004-2006 që ka qenë në shkollimet e duhura, dhe si ministër i mbrojtjes, po ashtu këm në shkrujt aktet para se me dalë për ministrisë mbrojtjes që të shkonë në shkollim. A çështja personale e ti për mos avancim në ministrisë mbrojtjes, ka procedurë edhe para komisionit për mos diskriminim, dhe ka edhe proces gjithësor të cilin Muedin Bela e udhëheq në gjyqin administrativ, do me thënë, si mas procedurave ligjore. Në fakt, që ka ndodhën? Më 22 mars, deputeti Alir Snopçe, si kryetari komisionit anketues për hershëm, dorëzon material në emën të
më edhin belës, si informacion. Deri tek, komisioni i prahershëm anketues. Ky veprim është në kundërshtim me rregulloren për faktin që deputetët, materialet që i dorëzojnë në parlament, i dorëzojnë deri te parlamenti, gjithsesi deri te kryetari i parlamentit. Në bazë rregullores, kryetari i parlamentit përcakton komisionin për katës am, i cili duhet të trajton çështjen. Alirë Snopqev konvokon seancë me 23 mars, që do të mbahet me 25 mars. Dhe me 24 mars, pa hap seancën që e ka konvoku për 25, me 24 e prolongon seancën për me 5 prill. Për arsye që materialet nuk janë të dorëzuar në procedurë të duhur, më 1 prill kam miratu vendim për zhbërje të vendimit për thirrje të seancës, gjithsisht vazhdimit seancës më 5 prill, për shkak se e gjithë procedura është në kundërshtim me procedurat e rregullores. Unë nuk dua të mbaj qëtash ligjerat për atë se qka është dhe si është regula, por gjithsesi për faktin që Ali Snopqe më fton edhe kërkon nga unë stjarim, ku bazohet akti im që të zhbëj vendimin për thirrje të seancës së Komisionit Anketues për hershë. Neni 60 i regulores, mes tjera është regulon që kryetari parlamentit e përfaqëson parlamentin. Kryetari parlamentit i konvokon seancat dhe kryeson me seancat e parlamentit. Dhe pika 3 e paragrafit 1 të kryetari parlamentit mban llogari për zbatimin e rregullores dhe jep sqarime në lidhje me zbatimin e saj. Dhe nëse ka dileme për diçka, mund të kërkon mendim edhe nga Komisioni për çështjet e mandateve, imuniteteve dhe rregullores. Nenet përkatëse, mbi të cilat bazohet seanca, janë nenet 120, 122, 124, 132 dhe nenet 185. Nenet 185 parashem mundësin që përskaj propozim ligjeve, thot, parlamenti mund të shqirtoj analiza, raporte dhe informata dhe materialet tjera të cilët dorëzohen nga qeveria dhe propozues tjerë të autorizum. Sipas rregullores dhe kushtetutës, persona të autorizum për të propozuar para parlamentit ligje, akte tjera, mes tjera edhe informacion në bazë të 1985, janë qeveria, çdo një deputet, grup deputetësh dhe 10.000 nënshkrues si qytetar. Seanca e konvokume parashef 3 pika, pika e parë informacion për gjendjen në Ministri të Mbrojtjes që në fakt nuk është informacion i deputetit, po është informacion i qytetarit që keq përdoret për qëllime politike nga deputeti. Pika e dytë e rendit ditës është informacion për spitalin modular të Tetov dhe pika e tretë është propozim pika e rendit ditës që të mund të kërkohet informacion
nga institucionet përkatëse për fatkeqësinë e autobusit në Bullgari, gjithsesi Besatrans. Rregulloria përcakton që deputeti mundet të kërkon informacion nga institucioni përkatës drejt për drejt. Dhe kur të merret material si informacion, basta saj mund të propozon si pik të rendit ditës, por atë e bën përmes kryetarit parlamentit, gjithsesi parlamentit. Alis Nop që deputet, vetë vete si kryetar parlamenti i parashtron material drejt për drejt komisionit për çështjet anketues të prerëshëm, që është në kundërshtim dhe me thamë regulore. Dhe për arsye që me vën rend në parlament, ajo është obligimi im bas të nëni 60, është vepru, ashtu si që këmë vepru me aktin për shfuqizim të vendimit për konvokim të seancës komisionit. Puna e komisioneve është e përshkruar nga ne 120 e tutje dhe me radhë. Ne 120 përshkruan që trupi punues punon në seancë, sikur që edhe plenumi që punon në seancë. Thirrja, dhe me thamë, paragrafi 4 i 1920, thot, thirja për seancë me propozim rendin e ditës dhe materialet që do të shqyrtohen në seancë, kryetari i komisionit u adorzon antarve të komisionit si mas regullës 5 dit para mbajtjes së seancës. Dhe nëse me 23-shin ose 22-shin konvokohet seanca për 25-tin, dhe me 24-in anullohet seanca për me 5-in, e gjithë procedura në kundërshtim me këte. Neni 122, thot, trupat punues për zbatimin dhe realizimin e punës së tyre, nga kompetenca që i kanë, mund të kërkojnë të dhëna dhe informacione nga organet drejtuese shtetërore dhe organet tjera dhe organizatë. Komisioni mund të thrasë edhe të thirë të jenë prezente edhe ekspert të fushave të ndryshme. Nderuar mediume qytetar, pikat për cilët pretendon të kryetari i komisioni se do të duhet të hapet diskutim në trupin punues, janë në kundrështim me ne 123 regulores, për faktin që trupat punues nuk mund të kenë funksion hetimor dhe gjithësor, sepse të dy pikat që pretendon të sqarohen dhe të shqyrtohen, janë në proces gjithësor, dhe përderisa materialet dhe çështja është në kompetenca të gjithësorit dhe në proces hetimor, nuk mund të përdoren informacione cilët do qofshin ato që mund të shkojnë në favor të zbardhjes. Dhe mumbi këtë fakt, Alis Nop që pretendon që Talat Xhaferi, kryetar i parlamentit, po mbron dikend. Talat Xhaferi as mbron dikend, as ka nevoj me mbrojt dikend për faktin që nuk është kompetencë Talat Xhaferit dhe i parlamentit që të meret me çështjet hetimore për të verifiku kush çfarë fajësie ka dhe çfarë përfshirje ka në rastet konkrete. Ata janë kompetencat organeve hetimore dhe gjithësorit dhe ne si parlament kemi obligim mbi bazë të ndarjes së pushteteve të respektojmë kompetencat dhe të drejtat e pushteteve tjera. A tendenca për të keq përdor situatën në aspekt emotiv për poena politik ditor që lehtë mund shifet edhe nga reagimet e qytetarëve që unë i kuptoj, por duhet me pas qartë edhe njerë theksoj Talat Xhaferi në asë një moment, asë mbron dikend, asë e ka ndërmend me mbrojt dikend që është implikum dhe ka përgjithsi për atë që ka ndodhë me rastet konkrete për cilët diskutohet. Ne 124 i regulores, paragrafi 3,
nisma për diskutim për çështjet caktuara në trupin punues mund të japin dhe trupe tjera punues të parlamentit, organet shtetërore, komunat, qyteti Shkupit, institucionet dhe shoqatat e qytetarve. Në asnjë moment në 124 nuk sankcionon qytetarin si individ që të mund të ketë nisëm ose informacion në kompetencë të punës së trupit punues në parlament. Pra, pika e parë rendit ditës së pretenduar është në kundërshtim edhe me këtë normë të rregullores. Në 132, siç thash më parë, sankcionon organet kompetente që mund të parashtrojnë propozime prej ligjeve, akteve tjera dhe me radhë. Dhe thot, të drejtë të propozimit për miratim të ligjit ka çdo një deputet në parlament, qeveria dhe së paku 10.000 votues ose qytetar që në klapa nënkupton propozues të autorizuar. Në 1985, i rikthehemi edhe njëherë, pika 16.3, titulli, shqirtimi analizave, raporteve, informacioneve dhe materialeve tjera, e sankcionume në 1985, paragrafi 1, thot, parlamenti mund të shqirtoj analiz, raport, informacion dhe materiale tjera që janë të dorëzuar nga qeveria dhe propozues tjerë të autorizuar, si mbas 1932, pavë se kush janë të autorizuar për këto materiale. Paragrafi 2 thot, parlamenti mund të shqirtoj dhe informacionet që janë të dorëzuara nga qeveria deri tek deputeti me kërkesën e tij, në qoftë se deputeti atë e propozon, që nuk kupton, as kush dhe as gjë nuk e ka pengu Halil Snopçin t'i drejtohet qeverisë, gjithsesi Ministrisë së Mbrojtjes përmes qeverisë, që të pajiset me informacion të duhur nga organi përkatës i autorizuar për dhe i obliguar që deputetit t'i jep informacion të tillë. Dhe paragrafi 3 thot, shqirtimi për materialet nga paragrafi 1 dhe 2 të këtij neni, si mbas rregullës, përmbyllet me miratim të konkluzionit. Që nuk kupton, komisioni duhet këtë konkluz që ja adreson parlamentit dhe parlamenti duhet të prononcohet për konkluzën e propozuar nga trupi punues. Këta janë çështje për të cilat mendoj që është keq përdor fatkeqësia e qytetarëve tonë për qëllime politike ditore, dhe unë sot e të tjema nuk do të merem me këto çështje, për faktin që unë nuk mund të lejoj që parlamentit shëndrohet këtu në pazar politik, sepse nëse shkojmë me këte logikë si që mendon Halil Snopçi, atëherë këtu në çka shëndrohet parlamenti, 120 deputet, 21 trup punues, se cili se kujt vetë vetës të qonë materialin këtë formë, atëherë pse duhet regulorja të ekziston. Kështu që këto janë aspektet për të cilët kam vlerësu që duhet të zhbëhet vendimi për konvokim të komisionit të përhershëm anketues në formën si që kam vepru, a në fakt, Halil Snopçi me vetë dije, apo pa vetë dije, i bën dëm edhe vetë Muhedin Belës, kolonelit, të cilin ndoshta e ka fut në ujra politik, i cili nuk ka asë një farë pengese që të meret me politik, po që se do të meret me politik, por unë shtash nuk du të luaj avokatin e askujt, ka procedurat përcaktuame edhe në ligjin për mbrojtje, edhe në ligjin për shërbim në armat, dhe ka procedurat përcaktuame në kodin zgjedhor në 99, që ata që duen me u fut në politik, a janë bartës të detyrave në sferën e sigurisë, mbrojtjes që përfshin
e prorët në armatë, që përfshin policët me uniformë në Ministrit Punës Mbrenshme, që përfshin personat e autorizum në Ministrit Mbrojtjes, në Agencionin për Zbulim kundër Zbulim dhe në Ministrit të Punëve Mbrenshme. Sipas kodit zgjedhor dhe kushtetutës, po kanë të drejtë merren me politikë dhe nga momenti që ata paraqiten në lista zgjedhore për cilën di qoftë nivel të zgjedhjeve politike, nga ai moment kur u verifikohet dhe kur verifikohet lista e kandidatëve në cilin do të qoftë nivel të zgjedhjeve, atyre duhet ju pushon vendi i punës në institucionin përkatës. Dhe paragrafi 299 kodit zgjedhor thotë që nga verifikimi i mandatit të një personi të përshkruar në 99, vendi i punës i pushon. Këto janë rregullat e lojës dhe këto janë rregullat që i përshkruan edhe kushtetuta duke u bazuar të drejtën e çdo një qytetari për zgjedhje për të zgjedh. Problemi se pse Muajdin Bela nuk avancohet në gradën e generalit, nuk është problemi parlamentit. Është problem dhe kompetence Ministrisë së Mbrojtjes, rregullave të përshkruame në Ligjin për Mbrojtje dhe Ligjin për Shërbimin Armat, dhe është kompetence Ministrit Mbrojtjes që të propozon e prorin përkatës për gradën general, dhe është kompetence e kryetarit të shtetit që të bën avancimin e një koloneli në gradën e generalit. Kështu që këto çështje spaku, unë derisa jam ministri, kryetar parlamentit, nuk do të lejoj që parlamenti çndrohet në gjithësor. Siç thash fillim, Muajdin Bela ka procedurë administrative, ligjore, gjithësore para organeve përkatëse kompetente për këtë çështje dhe të drejtën e vet duhet me kërku atje. Në më thonë, Muajdin Bela ka parashtres të avokati i popullit dhe ka marrë përgjigje për atë çështje. Ka parashtres në Komisionin për mos diskriminim, nuk kam njohuri, a ka përgjigje, nuk ka. Dhe ka proces gjithësor, a që sa kom njohuri, qëfar epilogu ka procesin, nuk kam njohuri. Kështu që ajo çështje nuk është kompetencë e parlamentit.